Të rinjtë të demokratë të Elbasanit kanë shpalosur për para liderit e opozitës Lulzim Basha vështirësit me të cilat po përbalen duke u pa mundësuar studimet e larta apo dhe duke mbyllur shumë biznese. Kjo situaci pas kryetarit të PD-s Lulzim Basha vjen për shkak se në tre vitet e fundit, Edi Rama ka patur prioritet keqqeverisjen në çdo sektor. Basha u premtoj të rinjve që veprimi i parë që do të bëj për ta do të jetë shfuqizimi i ligjit të arsimit të lartë. Edi Rama është një kryeminist i rrëzuar nga shëndetësia kthyer në ditët e saj më të këqija. Sin mes jetë, Edi Rama është i rrëzuar nga qindra, mijëra raste të lidhjeve kriminale të qeverisë ti, të ministrit ti të brendshëm dhe ministrave të tjerë dhe të ati personalisht me mafjen, me kriminelet. Edi Rama është i rrëzuar nga një rini në kom që i thot jo, ligjit për arsimin e lartë, që do tjetë ligjit parë që do shfuqizojmë në qeverisën tonë tashme. Edhe në këto takim rinor, kreu i PD-s ka shpalosur programin qeverisës të Partisë Demokratike i cili si pas ti, siguron një Shqipëri më të mirë pa Edi Ramën kryeministër. Partia Demokratike i garanton sot nga Elbasanit gjithë shqiptarët, se zgjedhjet e lira dhe të ndeshme janë e do tjenë beteja jonë numër një që do da fitojnë me qdo kusht. Shqiptarët do të votojnë si pas vullnetit tyre dhe do të vullosin vendimin që tashmë është marrë dhe vendimi është Shqipëria më mirë pa Edi Ramën, Shqipëria me Partinë Demokratike. Kreu i opozitës vion turin e dëgjesave me qytetarët, ndërsa në takimet me ta po u prezanton programin qeverisës të Partisë Demokratike.